Kolegji posaçëm i apelit vendosi të rishikojë një vendim të dhënë prej tij për përjashtimin e ishantares së KLP-s Antoneta Sevdari. Rishikimi erdhi pas vendimit të dhënë nga Strasburgu, por për më shumë detaje lidhemi me kolegun Armand Bajrami. Armand, çfarë vendimi dha KPA për Sevdaresin? Denisa, gati 4 vjet pasi Antoneta Sevdari, ish antare e Këshillit lart të Prokurorisë, ish prokurore e Tiranës, u shkarkua nga detyra nga shkalla e dytë e procesit vettingut nga Kolegji i Posaçëm me Apelimit. Ditën e sotme zonja Sevdari do të rikthehet, ka marrë një vendim pozitiv për të rikthyer në radhët e prokurorëve të Shqipërisë. Kjo për shkak se ishte sërish Kolegji i Posaçëm me Apelimit, shkalla e dytë e vettingut, ai i cili pranoi kërkesën për rishikimin e vendimit të dhënë më herët prej tij dhe ndryshimin e vendimit të mëparshëm duke lënë në fuqi shkallën e parë të procesit vettingut që kishte konfirmuar në detyrë prokurorin Sevdari. Në fakt ka zgjatur disa vite përballja e zonjës Sevdari dhe kërkesa e saj për rikthim në radhët e prokurorisë, kjo për faktin se për të kaluar në kronologji dhe për të qenë i kuptueshëm edhe për teleshikuesit Denisa, zonja Sevdari teksa ishte në funksionin e prokurores, u konfirmua nga shkalla e parë e procesit vettingut, më pas u zgjodh si një nga antarët e Këshillit lart të prokurorisë dhe pasi filloi edhe detyrën si antare e Këshillit lart të prokurorisë, çështja ndaj saj u ankimua nga ana e komisionerit publik dhe në shkallën e dytë të vettingut ky institucion vendosi të shkarkonte zonjën Sevdari nga detyra dhe ta largonte ato për ta largonte nga sistemi. Më pas kjo vendimarrje që e largoi nga detyra e prokurores së zonjës Sevdari u kundërshtua prej saj në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg, që gati një vit më parë vendosi që në procesin e vettingut ndaj zonjës Sevdari ishte cënuar neni 8 i Konventës Evropiane për të Drejtave të Njeriut që fliste për privatësinë familjare. Dhe pikrisht Strasburgu në të njëjtin vendimarrje pasi konstatonte se shkarkimi i zonjës Sevdari kishte qenë jo proporcional dhe po ashtu vlerësonte se duhet të rishikohej kjo vendimarrje brenda shtetit gjithmonë nëse zonja Sevdari e kërkonte, njëkohësisht jepte edhe një dëmshpërblim prej gati 25.000 euro për zonjën Sevdari. Më pas, bazuar në të vendimarrje të Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg, ish prokuroria Sevdari ju drejtua me një kërkesë Kolegjit të Posaçëm të Apelimit, ku kërkoi rishikimin e vendimit ndaj saj, u pranua kjo kërkesë për rishqyrtimin e çështjes edhe një herë në themel dhe ditën e sotme u shpall vendimi përfundimtar, ku pas marrjes së konkluzioneve përfundimtare, ku komisioneri publik vijonte të ishte në qëndrimin që zonja Sevdari nuk duhet të kthehej në sistem dhe duhet të vijonte të ishte e shkarkuar nga detyra e saj si prokurore dhe përkundër këtij qëndrimi kërkesën e zonjës Sevdari për të lënë në fuqi vetëm vendimarrjen e shkallës parë të vettingut, pra konfirmimin e saj në detyrë, Kolegji i Posaçëm me Apelimit, një peshë tjetër e këtij institucioni, një peshë tjetër gjyqtarësh vlerësuan se në zbatim të detyrimit të Gjykatës së Strasburgut, që konstatonte se kishte pasur shkelje në procesin e shkarkimit të zonjës Sevdari, të linte në fuqi vendimarrjen e vitit 2018 të shkallës parë të vettingut për konfirmimin në detyrë të zonjës Sevdari. Çka do të thotë që nga dita e sotme, pra nga shpallja e këtij vendimi, Antoneta Sevdari do të duhet të rikthehet edhe një herë në shkallët në radhët e prokurorëve dhe të ushtrojë funksionin e saj si prokurore. Ju ftoj Denisa të ndjekim një pjesë nga ajo çka tha zonja Sevdari pas daljes, pas shpalljes së vendimit që e riktheu atë në sistemin e prokurorisë. Them që është jam emocionuar, është shumë ditë e rëndësishme për mua si profesionalisht dhe personalisht. Ndihem e gëzuar që më në fund arrita ta marr drejtësinë që vlerësoj që e meritoja. Sot është dita e drejtësisë dhe duke qenë e tillë unë ndiej dyfish përgjegjësinë që në vazhdim të mbetem e përkushtuar në shërbim të saj. Ju falenderoj shumë për mbështetjen sepse keni qenë një forcë shumë e madhe për mua në rrugën time për të gjetur për të ardhur te kjo ditë. Falemi